Intervista e shumë pritur nga Rai 3 dhe me pseudo intervistën që Arben Ahmetaj shikon të fshehurazi me sy, pavarësisht se ishte e stisur, ai ka bënë një akuzë që shërbimet inteligjente partnere të vendeve të NATO-s ku ne jemi pjesë para prej vitit 2009 duhet ta intervistojnë dhe duhet ta ballafaqojnë me protokollin e mbledhjeve të qeverisë të kryesuar nga Edi Rama. Përse? Arben Ahmetaj u shpreh qartë se në dy mbledhje qeverie që Edi Rama ka kërkuar kanibizimin e Shqipërisë, unë e kam kundërshtuar. Dhe çdo mbledhje qeverie, për ne që kemi qenë reporterë të medias, që kemi qenë prezent, janë mbi 40 veta, ka protokoll që shënohet çdo debat, ka kamera, ka z, ka figurë. Dhe nëse Edi Rama ka kërkuar live në mbledhje qeverie kanabizimin e Shqipërisë dhe raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit është i qartë, Shqipëria vend prodhues, eksportues, importues, përpunues i drograve të forta dhe të lehta, dhe që këtu duhet të mbyllet historia me Edi Ramën nga partnerët tanë, ndërse janë partnerët tanë, sepse mjafton që ambasadat që kanë atashet kulturor, ushtarak, policor, mediatik, të thresin, të kërkojnë dokumentacionin bashkë me BKH-n që Edi Rama e ka përzën një herë. Dhe nëse i shkon SPAK-u, oficerët e BKH-s, bashkë me përfaqësues të ambasadave mike, kryesore, të Bashkimit Evropian, të Amerikës, të Gjermanisë, të Francës, të Anglisë, dhe i kërkojnë verifikimin e akuzave të Arben Ahmetajt, jo vetëm Edi Rama, po e gjithë qeveria duhet të shkojnë në burkë. Dhe vetëm këtu lahen duar një herë mirë nga kjo mafje e cila ka pushtuar pra të gjithë rrënjët e tokës shqiptare. Askush nuk është i lumtur në Shqipëri. Edhe ata që janë në qeveri, që vjedhin, edhe ata rrjetojnë me frikën e lekëve të vjedhura, e familjarëve, telefonave të sekuestruar. Edhe ato banditët, se nëna nuk lind bandit, janë pjellë këtyre që i kanë ngrehe unë kuptimin ordiner të fjales, i kanë nxitur në përfushata, i kanë bërë cuba me zorë, janë përplasur, kanë marrë dhe armët, dhe sot ndodhin në burg, dhe ata atje në mes vetes, ka ca fytin, dhe atje në burg nuk janë të sigurt. Kështu që jemi një shoqëri e keq të ndërtuar me vetdije kombëtare. Për momentin, nuk mendojnë për ardhmërinë ku nuk ka garanci asnjëri. Dhe arsyeja pse njerëzit ikin nga Shqipëria është pikërisht ajo dramë ku doktori Dërkuci vraponte, ai që bënte si cup me njerëzit që dridheshin me ethet e jetës e të vdekjes, që vënsat i kërkonin paratë sepse do shkonin për Maldive, apo e doktoresha që thoshte se më keni nxjerr bukun fotografi. Njerëzit i japin shpirt, ajo ka hallin se fotografia nuk është etike. A e kuptoni se çfarë shoqërie jemi katandisur? Për fajin ton, se e shesim veten për 50 euro si që dënua Bejleri. Në prova me fakte pra, në vitin 2023, një vot kushton 50 euro. Kaq është kostoja e moralit pra, kombëtar, shqiptar. Mos kërkoni ardhmëri, progres, siguri, garanci për të ardhmen tuaj dhe të fëmijëve, kur shiteni. Miru pafshim të shumë miq, linkun e Arben Ahmetaj të keni në komentin e parë për ata që nuk besojnë dhe ndoshta nuk e kam parë. Gjithë të mirat.